unë besoj që, Rama është politikan i së tashmes, dhe sigurisht në konceptin historik, duhet të parë historia për të mos e përsëritur atë. Dhe në këtë rast, kryeministri i shtetit shqiptar, në një vend fqin, e kemi aleat strategjik, duhet të kujtojmë, nuk nxori argumente për ta agravuar dialogun me Athinën. Se po ta kishte një qëllim tillë, duhet kishte ngritur çështje të tjera historike, siç është çështja Çame. Nuk mund të ignorohet nga një kryeministër që e ka çështjen Çame në programin e tij, bie fjala qeveritar të parë. Kështu që në këtë plan, unë besoj që Rama nuk e ndërtoi ndërhyrjen aty për të krijuar problem. Ka pasur kërcënime, e tha drejt për drejtë, kjo nuk shqetëson askënd. Që në Athinë, po flasë, në Ministrinë e Jashtme të Athinë, që kryeministri i Shqipërisë është kërcënuar nga këto grupe modeste të vogla, dhe për faktin që nuk duhet të harrojnë, edhe përfaqësuesit e nderuar të minoritetit, që Rama ju referua edhe grupimeve konservatore të këtushme, si të te kaluara me vore e pirin. Se dhe këtu, ne kemi mjaft politikan, studiues që thonë që të ligji i luftës duhet të hequr apo duhet të marrim territorin, kështu janë një sër gjëra që duhen parë me kontekst. Duhet të hequr, sepse është. Po ligji i luftës akoma që nuk është hequr është tur për Athinën. Është tur për Athinën që nuk është hequr. Kështu në këtë plan pa i hyrë detajeve historike të gjata, unë besoj që politikani Rama dje foli për një dialog me Athinën, nuk foli për ta për të ardhmen dorë për dorë, tha ai. Dorë për dorë, aleat strategjik, më shumë se kaq. Po vetëm se kishte reagim Panajote dhe direkt për ty Nazar. Po, po Barka. Shiko, e unë po të jetë puna, në më thanë, për këtë loj reciprociteti, do të dëshiroja të thoshja, që e pretendime ndaj Greqisë në emër të trojeve të perandorisë otomane në Greqi, janë jashtëzakonisht të theksuara në Shqipëri dhe mendoj se përbëjnë rrezik. Dhe pikërisht nga ta gërshëtojmë këtë gjë edhe me politikën në otomaniste që po ndodh në Ballkan, në Shqipëri dhe në Ballkan, atëre duhet të na shqetësoj pikërisht ky fakt. Fjale madhe kjo Panajote, të asësh për politikë neo-otomaniste në Shqipëri, ka element, sepse kjo është vëndi lirë se cili ka idete veta, mendimet e veta, por politikë neo-otomaniste është, mendoj unë është, flasim për një gjithë, në Ankara po, po flasë për Shqipërinë, po flasë për Tiranën, politikë. Pra, që të kesh parti politike që mbështeten direkt nga AK Party, nga Erdogani, këtu nuk ka, siç mund të ketë në vende tjera fshin. Le ta themi trosh. Shqipëri nuk ka. Unë nuk fola për Erdogan, thash për ideologjinë neotomaniste. Dhe thash edhe këtë gjë, që për arsye se pretendohen tokat e perandorisë otomane nga shtete ose nga qarqe të caktuara. Dhe kjo gjë besoj se duhet të shqetësoj çdo mendje të ndritur, qoftë në Shqipëri, qoftë në Greqi, qoftë edhe gjithë. Nuk besoj se na bën ose na imbonon një realitet i tillë evropian që kufit nuk ndryshojnë më. Kjo gjë përbën garanci. Dhe pikërisht në këtë garanci ne duhet të mbështetemi dhe të krijojmë atë që tha. Besoj se ishte korrekt Rama ato që thoshte që bashkëpunimi me Greqinë për të ardhmen dhe për përparimin dhe të tjera, pavarësisht që do flas më vonë ose kur do më jepet mundësia, pavarësisht që prapavija mbi të cilën Rama e mbështet që mendoj se nuk ka të drejtë, ose të hap një parantezë këtu, ose për shembull Rama foli në Selanik për historinë e shqiptarizmit në Selanik. Por, mendoni, në qoftë se do vinte në Shqipëri një politikan grek dhe do fliste për atë element grek, do më thënë i bajtë. Ishte Zoti Beleri janë me galuar. Ishte Zoti Beleri, mes Tiranës. Ku? Jo, flasë për shembul, foli Zoti Rama për shembul për Balaurët. Balaurët është një familje e shquar greke, Balauritis, janë shkrimtar, janë historian, janë njërës shumë të civilizuar, dhe nuk kanë të bëjnë asgjë me Shqipërinë. Rama i paraqiti ata si shqiptar, dhe kjo besoj se nuk është nonsens, ose të fliste... Balauri do thoshte që
nuk do ta pranonte këtë tezën tuaj, kështu që si si Elsa Balauri nuk do ta pranonte këtë tezën tuaj, se ti s'mund të përgjigjesh ti mund të thua që s'ka pat, pjesërisht s'ka pat vetëdi e greke ose pjesërisht s'ka pat vetëdi shqiptare. Kjo është gjë tjetër. Nazarko, unë nuk besoj se Rama kishte fjallën për Elsa Balaurin apo për Genci Balaurin. Unë flasë për Balauret, më falë, të ambaroj, më që me ashtu, flasë për Balauret të cilët u referohet të Rama të Republikës Franceze të Korçës, të cilit ishin përkrasit më të mëdhenj të kësaj republike, por dhe njëkohësisht që pristin nënshkrimin e dorëzimit të Korçës nga francezët të grekët si pas marveshës e Antandës. Pra të balaurët flasur dhe balaurët që kishin pasuri të mëdha në Selanik dhe që janë me të njëjtin prej arte me valaoritet, ky është mbi emri sakt, valaoritët të Greqisë, që ishin njerëz shumë, domethënë, me kontributet e jashtëzakonshme për Greqinë. Ose, në që ose do vinte këtu, ta zëm, një përfaqësues si politikës greke, dhe të fliste për Spiro Milon, ose për deputetet e Vorgjepirë në parlamentin grek të 15-tës. Pra, këfarë, domethënë, krijojmë disbalancime dhe mendoj reciprocitetet të cilat krijojnë problemet të jashtëzakonshme edhe pse flasim për të ardhmen.